Jemi shumë, po sot jam këtu me vida në radhë shukësat, këna me lujtë një vida këtu me kire. Shukë jo është se ajo në vishë në shë me në një shukë, që unë pja vidhe i dita ti, po unë këtë luje ku bosë para ti, më ka të zhë dhe sa që këmë po. Shukë falimenderë për që këmë thona atë 32 suba. Pja nisin që të gjithë shuk, reklamat, përsta e kështon, në ble, në hina këtë shuk, shpejt, lider fëtëvur që, urë, u ka shuk, kërshë më në me kry, me bo këmbit. Shukë, pa, pësën për ina është first person edhe shukës di pësën më këtë ishe, pa, pësën këtë ishe shë gaming. Ku është një këndi shka nëse isë. Shukë di që nërë, nale që të, nale. O, shuk, a pot po shpejt, far drifti, shuk, vish minu se kam njëti, nishë në njëzat, opa, shuk e kam një plan, që shuk që të është nishë në shtadhejt, arsia, se përbëj që tonë është se, po të minzon që të dyja, kështu që përbëj në shuk. Nëse dëni me bëpore që të veç bërë njështë. Ua, po që bëpore. Nështë të ndrejshë që të kërë. Edhe hini first person edhe jarë një keqa kërë. Too slow. Boom! Shuk. A po shuk po valide vë. Në qërë unë e dini sen këto që e ki mas lirë të këto. Të qa dush me bërë shvish, më më shqipore edhe që të vështë të ndrysh. Që shuk e gjitha të venin, që se di që ta shtu e ljubë kërshit ven. What the? Oh! Cha, bo! What the heck? Dodge. Smoke. Is there any wrong? Oh, I better go by you. Shit. Wish to me not choke, sir. Ndërë kja dhe screen recorder. What? Këqën e show po farë të këmë zonë këto reward 1000 euro show këmë a dhanë. Në në bëshë pak tërë që ishtë në drift. Qështë e bëtë që këna që këto në drift, të bëshë pak me bëmë me qilë. Në në alë bëmë... Bëshë pak shukë që du me nëzëmë një sëmë 220. Shkëta du me bëmë shmenon që të du me hi sukses. Shukë që më kanë dhë që të lujë është se jëmë hi edhe... Këm kësi thëglavë i godi me bo. Jo, too slow e di. What the? Që që të shukë ju milë, veqë këmë këtë kërën, halë e mirë pa këtë kërën shukë. Ju milë 200, aja tjetëra për milë 220. Këshën e pa, përsa dhe, e përshëtë në shëllanolle.
Uno, hat sich schon so bei diesem Brunas. Mono muss wohl auch mehr. Schon schwächer. Bist du schwächer? Chigi abon vinjo. Chigi ashvizi. Hadi düşün. O. What the. Ay. Kors mu tam evriçtim. Yine mod. Hoş. Gantan tan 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 Që tona këm qi që për drift ato ashtë i muna me bu. Po njerë po du me qi që shto. Gjë, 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 ish pak. Oh, mu bresh, të që. Është për pasë, më përgjë me pasë më mitër. A di shola Enzo, kur, që bo. Shok, po du me kry që të vida që ta është vërshma që e se monole, që ta është hivi që pak në minu që ke gjejdi kun që është me drifta. Ui. Buf. Ha. Që qa gjitë në shru. Buf. Buf. Ha, hajtë. Shukë. Për fund vidas, du me kësi që to edhe me po nëse mënëm, nëse së mënëm. Në që pak që to. Vuh, hadi. Oh, şuk. Hadi ya. Ha. E mura ve şitaş pse s'u bën. İşte kısayına şitaş. Dice dur ka. Dole, dole, dole. Ha. Qura e për drifta, po s'pëll në është në drift. Bu! E kalu! E kalu! A muta! O, ju, ju, ju! E, krytëm shuk! Shuk! Qa vë du me thonë është se... Nëse që të videoj mrina, që edhe atë kërë këmë thonë nëse mrina 2 lojka, 5 lojka shukë me bërë pjesën e 2 që shto shukë që po të gjithë me thonë nëse mrina 30 nëse mrina 30 e 6 subscribe akë me Po më bo një video të lujtë Fortnite. O, ku hinë mërë këto? Kuku. Shokë që shë thash atë driftin të atë. Që që?
Na, të dy, ha, dhe shta shumë e di që atër me vokta. Shumë, kur dësh me një drifta, dësh me pos, ma pak ose ma shumë s'na dhejt. E, po, të shumë, këfar këdhese. Qërë shumë, këdhesh për juve, ku me i qëtë këdhese. Bam! Shuk. A pe shuk që she. O e rruva që kujtin. Ma shpejt. Shuk. Musa lo vidan më mor. Me zgo që më cëra në bubot bari i dhe. Dihina një dreft mirë që dë. Aji. Aji një të shërën e a një samë e pishë shukrejt. Të të mëjt, në në mëjt. Zip. Fail it. Shuk ja bëj lidh. Shuk, ma me mene që ako përqy kjo video. Nëse ako përqy, bëne like. Nëse jo, bëne subscribe. Shuk, nëse ako përqy video, bëne like. Nëse jo, bëne dislike. Edhe shuk që ako du mjën ka du që të është se. Nëse dërë më ma po subscribe. Për juve që shqin se jo kine po video të mija dhe po menon një që. Përqene, veç e një YouTube, e në këto, e letëne, o më arë, e ndone gaming, që kje para shuk, e në këto, këto jam one, 32 subscribe e kam, i kam këtë video, 3 vloga, e kam një, stream, ju kom do reaction musically, shuk që kretë këtu i kom, këtë videot e mija, edhe shuk, nëse dëne me bëhat, nëse se një në dhe një frendamin, që të e kemi edhe, të mu shumë ja bo like, edhe aja gaming, këtë i kom a shumë sonë, këtë i kom 66, shkoj ba, më mërë nëse mëni mi më i për të nësi mërin kjo është a dhejtë. Zona shuk, më mërë nëse ka përqy kjo video, nëse ka përqy bënë like, nëse jo dislike, subscribe dhe shimi shuk video në radhës tënk.